Gëzuar vitin e ri 2026. Në këtë vit të uroj të gjesh veten tënde, atë të vërtetën brenda teje që ekziston në shpirtin dhe zemrën tënde. Në qoftë se edhe ti që më dëgjon ke nevojë vërtet të gjesh veten tënde, të mësosh kush është kontrata e shpirtit tënd e përgjithshme që kur ke ardhur në tokë. Gjithashtu, ke mundësi që të mësosh çfarë duhet të bësh këtë vit, me çfarë mënyrë do të vinë paratë, si do jenë marrëdhëniet me njerëzit, me partnerët dhe me gjithë të tjerët, kush do jetë mësimi i këtij viti, si ta zbatosh, edhe shumë e shumë të tjera, fuqinë e shpirtit dhe gjithçka. Në qoftë se mundesh dhe e kërkon, mund të më shkruash tek telefoni 0030 699 321 46 37 këtu në TikTok, në Telegram, në WhatsApp, në Viber, në Facebook mund të më ndjekësh, në YouTube dhe më shkruani, komentoni çfarë do ishte më e nevojshme për ju. Viti 2025 më mësovi shumë gjëra dhe e mbylla duke liruar çdo gjë që nuk më linte të shkonte përpara. Dhe vendosa të zgjedh veten time. Dhe si terapiste kam vendosur të jem e disponueshme për njerëzit që vërtet dua të hyjnë më thellë dhe të gjejnë veten e tyre dhe të jenë të disponueshëm me veten e tyre. Në qoftë se dhe ti që më dëgjon je nga ata që interesohen për jetën e tyre dhe ta bëjnë atë më të lehtë, jam këtu të të ndihmoj. Në të njëjtën kohë, në qoftë se jo, mundet ta shpërndash këtë video në rrjetet sociale dhe kudo, sepse dikush tjetër kërkon një dritë të vogël që të gjej veten. Ju falenderoj, ju jam mirënjohëse për gjithçka, të gjithave shpirtrave, të gjitha ju që keni punuar me mua, të gjithë ju që jeni pasqyra ime, ju dua shumë dhe ju lejoj të jeni ata që doni të jeni dhe lejoj veten time të jem e pranishme, e vetëdijshme në veten time, në shpirtin tim dhe në këtë mishërim. Ju dua shumë.